Çekzim elektro salihi me gjelire islami. Gjelire islami ku adek i ka pas afenate kusur jetë. Gjelire islami në rralë kushë në gje, se ku nga tari fort akon, e akon vetëm për ashriki edhe sharkijes në Kosovë, s'ka pas kushë në mshën, ma mje se kë. E pra ato këto është një biki pak, vetëm pak, një në ato, se kërkun nuk gjinë në këto. Edhe këto të dhash prahate, se kur gjeri islamin nuk e një kush. Jashta këtu, prahona e Prishtinës kush se një, se shumë i vjetër e konë, kë s'ka mujtë bëndjo, se s'ka pas më këtë fona për para. Që ka që? Gjeliri prind, salihi. Ne, për ahidin për fërë, për zënë kërësën, për incizime e mbo. Ya
kardeşim, ben kanet fikir kokotu zezen ispiyem.